drejtor të BSPK-s. Inspektorati Policor i Kosovës ka arrestuar 5 zyrtar policor të dyshuar për përdorim të forcës së tyre ndaj disa qytetarëve gjatë një incidenti që kishte ndodhur korrikun e vitit kaluar në Prizren. Sipas IPK-s, lidhur me këtë rast janë duke u marrë dëshmitë mjaftueshme për fshirë dhe incizimet që janë publikuar këto ditë në media. Në prangat policisë ka përfunduar një rrështer dhe 4 zyrtar policor. Po ashtu atyre u është saktuar dhe masa e ndalimit për 48 orë, si dhe janë suspenduar nga detyra zyrtare.